Mesazh i Krishtlindjes i kryepiskopit të Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, fortlumturisë së tij Anastasit. Klerit dhe popullit besimtar, bij i fortë të shtrenjtë me Zotin, zbrazi veten e tij duke marrë formë shërbëtori. Birë na lindi ne. Οι αλήθειες που αναδύονται από την γιορτή των Χριστουγέννων ευνηδιάζουν. Συνήθως μαγνητίζουν την προσοχή μας. Η ειρήνη, η αθωότητα, η χαρά, η ελπίδα, η δοξολογία. Υπάρχει όμως και ένα μήνυμα που συχνά παραβλέπεται. Η ανατροπή της αλαζονίας. Μιας οροπής η οποία έχει οδηγήσει την ανθρωπότητα πολύ συχνά σε τραγωδίες, σε καταστροφές. Θα παρακαλέσω να συνεχίσει ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Άστη την ανάλυση αυτών των ιδεών όπως είναι γραμμένες στο μήνυμα. Të vërtetat që burojnë nga e kremtja e Krishtlindjes befasojnë. Të magjeps qetësia, pafajësia fëmijërore, nga zëllimi, dashuria, lavdërimi dhe shpresa. Por, ka dhe diçka tjetër brenda kësaj të kremteje, e cila shpesh nuk vihet re, mposhtja e arrogancës, e një prirje që e çon gjininë njerëzore në konflikte të frikshme, në tragjedi dhe rrugë pa krye. Krishti nuk erdhi me arrogancë, thekson Ati apostolik Klementi i Romës. Ngjarjet që lidhen me ardhin e Perëndi njeriut me anë të fytyrës rrezatuese të foshnjës hyjnore, e shfuqizojnë në mënyrë mahnitëse joshjen e arrogancës. Perëndia i pashprehshëm, i pakonceptueshëm dhe i tërfuqishëm, duke marrë natyrën njerëzore, nuk përzgjedh pamjen e një të dituri të pranuar nga të gjithë, të një giganti të fortë, të një perandori të fuqishëm. Ai vjen si foshnjë, si fëmijë i pafajshëm që gjatë gjithë jetës së tij e zbrazi veten duke marrë formë shërbëtori. Ai ju kundërvu çdo forme të arrogancës, pushtetit gjakatar të Herodit, egoizmit arrogant fetar të farisejve dhe skribëve, krenarisë së pushtetshme të Pilatit. Arroganca nuk ka rreshtur kur së minuari bashkëtesën paqësore të njerëzve dhe përparimin e shoqërisë. Edhe sot, mbi 2000 vjet pas lindjes së Krishtit, arroganca vijon ta sundojë njerëzimin me mënyra nga më të ndryshmet. Karakteristika autentike e arrogancës na zbulohet nga Shën Joan Gojarti që thotë: arroganca shfaqet tek ata njerëz që, ndërsa nuk janë asgjë, i mendojnë të gjithë të tjerët poshtë vetes së tyre. Arroganca shoqërohet nga zemërngurtësia, padrejtësia, paranoja, dhuna. Ajo nuk respekton dinjitetin dhe lirinë e të tjerëve. Mbi të gjitha, arroganca e përbuz të vërtetën. Sipas shprehjes së Shën Klementit, ajo vepron larg së vërtetës. Shkakton çdo lloj katastrofe, duke udhëhequr shpesh drejt vetë shkatërrimit. Sot, të gjithë e pranojnë nevojën e paqes së përbotshme dhe të solidaritetit. Por, ajo që zakonisht injorohet dhe është një e vërtetë e vyer, është fakti se e kundërta e paqes dhe drejtësisë nuk është lufta dhe shfrytëzimi ekonomik, por egocentrizmi, rënja e arrogancës. Egocentrizmi i individëve, i grupeve, i kombeve. Virusi i arrogancës transformohet mëtej duke ndotur rrezikshëm shumë njerëz, dhe jo vetëm ata që ndodhen në pozita të larta politike, akademike dhe kishtare. Shfaqet edhe tek njerëzit inteligjent dhe me integritet, por edhe tek të pashkolluarit dhe mendje ngushtët, ndot të pasurit dhe të varfrit. Rreziku i arrogancës me metastazat dhe format e shumë llojta vihet të re veçanërisht dhe në mënyrë të përsëritur tek ata që zën poste të larta. Sa më i madh të jesh, aq më tepër për ule veten tënde dhe do të gjesh hir përpara Zotit,
thuhet tek urtësia e Sirakut. Literatura biblike dhe ajo patristike thellohen dhe theksojnë në këtë të vërtet se Perëndia u kundërvihet kur e lartëve, por të përullurve u jep hir. Sigurisht, ritmet e sotme të shoqërisë miklojnë në forma të shumë llojshme të arrogancës dhe janë në kundërshtim me frymën e përullësisë që transmeton pra e kremtja e Krishtlindjes. Ky mesazh u mbet brenda zhurmës shurdhuese të dukjes dhe luksit, brenda shkëlqimit të rrem dhe fantazmagorisë. Përullësia dhe thjeshtësia në epokën tonë, e cila rend pas kënaqësisë, duken si gjëra jashtë vendi dhe kohe. Madje, edhe brenda mjediseve kishtare, pavarësisht se flitet të shumë për përullësinë, mënyra e të menduarit dhe sjelljes shpesh tradhëton një mendim të lartë për veten, që është i gabuar. Pavarësisht nga këto, mposhtja e arrogancës që u realizua me ardhen e fjalës së Perëndisë dhe përullësia sipas Krishtit përcaktojnë në mënyrë të qëndrueshme të fshehtën e fuqisë shpirtërore dhe të rezatimit të kishës të shoqëruar me dashurinë sakrifikuese të atyre që kërkojnë Zotin. Antidotin e efektshëm ndaj egocentrizmit kancerogjen na e ofron Jesu Krishti, i cili lindi në mënyrë të përullur dhe përfundoi misionin e tij me përullësinë e skajshme të kryqit, me shembullin e tij, me fjalën e tij. Me atë që thot: "Mësoni nga unë se jam i butë dhe i përullur në zemër, dhe do të qeni prehje në shpirtrat tuaj." Rrezatimin e hirit të Krishtit e kuptojmë dhe e pranojmë veçanërisht me misterin e Eukaristisë hyjnore. Ky mister thekson mbi gjithçka tjetër përullësinë e tij të skajshme dhe transmeton në mënyrë diakronike hirin e tij tek njerëzimi. Dhe vazhdon të jetë ashtu siç u shpall me fuqi në sinodin e shenjtë dhe të madh të ortodoksëve në qershor të vitit 2016, qendra kryesore e jetës shpirtërore ortodokse dhe unitetit të kishës. Ας δεηθούμε ο εν σπηλαίο γεννηθής και εν φάτνη ανακληθής Χριστός ο αληθινός Θεός ημών να μας ελευθερώνει από κάθε μορφή φανερής ή κρυφής αλαζονίας και να μας αξιώνει να συνεχίσουμε τη ζωή μας με απλότητα ψυχής και ταπείνωση, ακολουθώντας τα δικά του ίχνη. Ευλογημένα Χριστούγεννα και ο καινούριος χρόνος να είναι πολύ ελπιδοφόρος και δημιουργικός. Krishti, Perëndia ynë i vërtet, që lindi në shpellë dhe ushtri në grazhd, le të na çlirojë nga çdo formë e dukshme apo e fshehtë e arrogancës dhe nga çdo lloj robërie ndaj egocentrizmit dhe varianteve të tij të shumë llojta. Dhe le të na bëjë të denjë të jetojmë me përullësi e thjeshtësi shpirti, duke ndjekur gjurmët e tij. Krishtlindje të gëzuara, vit i ri qofti bekuar dhe krijues. Me dashuri të tërë shpirtshme në Krishtin, Anastasi, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë.